Pavarësisht kritikave të partnerëve ndërkombëtar lidhur me dinarin serb, kryetari i Kuvendit të Kosovës Glauko Njufca nuk sheh asgjë për të shqetësuar në marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në një deklaratë për media ai u shpreh se nuk ka nevojë të krijohet panik për këtë çështje, ndërsa shtoi se vërejtjet e aleatit më të madh të Kosovës nuk kanë të bëjnë me lishmërinë e veprimeve të qeverisë. Që nuk janë raporte për të shqetësuar dhe për të bërë panik. Mendoj që raportet janë për të i këtyre ndryshimit në perceptim që e kemi për se si të veprohet në pjesën e veriut të Kosovës. E mirë kuptojmë plotësisht atë vërejtjet edhe kritikat që na japin Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Këto janë gjithmonë kritika me vend, sepse ne Shtetet e Bashkuara të Amerikës e shohin Kosovën nga një nivel shumë më i lartë se që e shohim ne. E shohin edhe në rajon, e shohin edhe në Evropë, e shohin edhe në kontekstin e përgjithshëm global. Mirë kuptojmë kritikat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, por unë thash që nuk janë për panik. Është gabim të vendoset aq vëmendje e madhe duke shpërfaqur një rrezikshmëri për Kosovën. Kryeparlamentari Konjufca theksoi se është e drejtë e Shtetit të Kosovës të shtrisë undimin e ligjit dhe sovranitetin në të gjithë vendin.